Kam drejtu teleskopin tek Neptuni, është diku atje, nuk duket me sy. Dhe ka gjetë dhe po e ndjek teleskopin tash me programin që ka. Është këtu në qendër të celularit. Duket si një yll i vogël blu. Por nuk shkëlqen, rrin si top. Do i bëj një foto. 4 sekonda ekspozim me ISO 800. Dhe do shohim Tritonin. Po të bëj, po të shohim foton tash. Tu shihet një yll, dy yje këtu poshtë, tre yje dhe Neptuni me një yll të vogël, që normalisht ky yll i sipër, ky është sateliti i Neptunit, që është Tritoni. Një botë rreth 4 miliard kilometra larg, si normalisht e shohim këtu. Ky Neptuni është 4 herë më i madh se Toka, është gjigant normalisht. Planet gjigant, ka dhe unaz, por është shumë larg për të parë, domethënë, qoftë diametri i saktë, qoftë unaza. Këtu shihet diametri real i Neptunit në lidhje me dritën e tij që shohim ne me teleskop.